artë, një farë mënyre, korupcioni është edhe brenda mazhorancës, pa diskutim, sepse ka ndalë emrat, ka pas shumë e shumë njerëz të vënë edhe mbas hekurave në fund fundit, ose kanë marrë arratin si zoti Ahmetaj për shembull, që s'është më këtu. Pra, ne kemi një situatë ku nga një anë kemi një qeverisje e cila nuk mund të quhet e mirë, për arsye se ka kaq shumë korrupsion. Dhe nga ana tjetër kemi një vendim pra të Bashkimit Evropian që çel negociatat. Pra, a është kjo inkurajim për përpjekjet e në luftën ndaj korrupsionit? A është kjo një lloj përgëzimi i spakut? Po themi që po bën punën e vet, apo i qeverisë e cila në fund fundit prap vazhdon me një korrupsion të lartë? Por ne dim që këtë vend nuk e drejton spaku në fund fundit, e drejton një qeveri, e drejton ekzekutivi. Pardyshim që drejtësia ka punën e vet dhe është shumë e rëndësishme që të ecë mirë qeverisja, po themi, po prapse prap Bashkimi Evropian nuk besoi se thuash jep dritje shile vetëm për përpjekjet e drejtësisë. Po. Po. Mirë, do të lidhem në këtë moment edhe me avokatin Kujtim Sakranin. Sakranin, të përshëndes. Faleminderit. Përshëndetje Arbi, faleminderit ju për ftesën e kënaqësi. Faleminderit kënaqësi dhe për mua avokat, futemi më njëherë në temë. Si e ke parë edhe procesin e SPAK dhe atë të GKK-s ndaj zotit Meta, akuzat tashmë po kalon koha, duke sikur gjërat po qartësohen. Dhe nëse kemi informacion, gjendja e zotit Meta si është në qelit të burgut? Gjendja e zotit Meta deri 2 orë më parë që unë isha me zotin Gjokutaj është shumë mirë. Ishte shumë lartë edhe nga ana morale, edhe kisha asnjë lloj problemi. Ishte qartë për veprimet e banditeske të policisë së shtetit, që është sjell ndaj tij si një bandë kriminale, si një organizatë kriminale, dhe natyrisht edhe për veprimet e SPAK-ut, të cilat janë të dirigjuara politikisht. Pra këto janë ato që zoti Meta ka deri në këto momente, pra vlerësimi i tij. Dëse do vlerësimin tim, pastaj si avokat dhe si pjesë e dosjes që kam me zotin Gjokutaj, në shkak të lidhjeve që unë kam me të, dosja tashmë është bërë publike dhe nuk kam asnjë dyshim për gjithë ata që kuptojnë juridikisht çfarë do të thotë kur ti ke kryer një vepër penale ose kur ti do të merresh me përgjegjësi penale. Deri më sot duhet të kuptojmë sepse dhe fjalori që përdoret në studio, jo tuaja, po kudo, është i akuzuar. Zoti Meta nuk është i akuzuar. Zoti Meta është personën hetim, pra është në një status juridik personën hetim, që do thotë nuk ka një akuzë akoma të ngritur ndaj tij. Ne jemi në një fazë që duhet të jemi shumë të kujdesshëm kur diskutojmë për akuza dhe kur diskutojmë për dënime. Dhe jo, jemi dakord bën... me ju, nuk ka e shpall gjykata fajtore se jo. Jam dakord me unë. Pa nuk kemi përgjigje publike. Sepse kushtet tuta bi nuk na e lejon dhe kodi i procedurës nuk na e lejon që ne të flasim në mënyrë të tillë. Paktën ne që jemi avokat. Pastaj gjuha jargoni popullor bën të vetin, ne shqiptarët shquhemi sepse kemi ngel mesjetar në gjykimin ndaj kundërshtari qofshit politik apo edhe më gjerë, dhe natyrisht turmat në të vënd të kam vrarë firmëtar pavarësie, kam vrarë deputetë, kam vrarë që gjithë patriotët,